tine generatoare și cap. Unde mendoi ce në asnjë mënyrë LDK-ja e sotit nuk ka teori që mundet me qeveris vendin me vetë vendosin. Lideri i LDK-së është kërcnuar me jetë dhe kjo nuk mund të mohot. Nuk thom une a ka meritua se kam, se nuk është qështja e një akademiku ose një ishkrye parlamentar. Por koncepti i zhvillimit të LDK-s dhe i vetëvendosjes asnjë pikë tangente nuk e kanë të përbashkët. Dhe në veçanti jo kjo e sodit. Prandaj vetëm humbet kohë dhe mjerisht jo vetëm për çështje ekskluzivisht personale të liderëve të këtyne partijë. Në qofë se LDK i ka dhonë kryeministrin e parë PDK-s pas luftës, Zotit Bajram Recepi, me një luftë mbrenda LDK-s ku kam qenë edhe vetë, bartë si ati i procesi, vetëm për ta qetsu Kosovën, sepse një pjesë e madhe e shteteve në pranit këforit parashif një luftë vlavrase në mes të kraut luftës edhe të paqës, mes LDK-së edhe partisë luftë. Dhe në atë rrethana në qetësi, LDK ka arrit me erujt Kosovën, e sist rrugova falë angazhimit tim, kategorik, dhe falë luftës që kishim zhvillu mrenda strukturës LDK-së, se pas luftës, ani që i kishim 49 deputetë, dhe pa asnjë problem me i kriju institucionit. Thojsha nuk bënë sepse nuk qetësohet situata. Ne nuk mund të përgadisim popullit ton edhe një luftë shfarose nga fashizmi ose nga budallit tona. Dhe u arrit paqja, u rujt paqja, e patëm një kryeministër perfekt. Unë e them kryeministri më i mirë i Kosovës ka qenë kryeministri Bajram Recepi, sepse nuk ka qenë i ngarkum me egot dhe budallit e shqiptarve, ose të krahve të luftës, ose të paqës. Dhe është tregu që në situata shumë të fështira, kur ishin 2004 protesta dhe që u kallë Kosova, do të thotë, ai që kontribon sot për mua, në rrugën e qetësisë shtetërore dhe të funksionimit, ai është edhe burshteti dhe i mençur. Realitetet janë realitetet e këtilla, se cili grupacion i ka numrit e votave të caktuara dhe regulativa është e qartë. E qartë nuk mundesh, o shumë qesharake, unë ndigjova edhe pse nuk kam qenë në Prishtinë seancën e fundit. Që është të turpshme dhe është fmirore me fjalë të mdhaja në parlament me ofendu dikend ose dikush me të ofendu ti. Është pa përgjegjësi. Me sjellje të tilla unë po ju them që para lufte e deri sot është shkatru universiteti. Është shkatru shtëpia që ka qenë gjithë shka për rinin dhe për popull. Tu e marë fëmit në lojë, në dorë, tu bo një në tjetër, dhe tash e një i ta gjapo për sritet edhe në institucion. Unë ju kam thënë shumë miqve, sepse unë e ndi vetën në LDK-n, po në LDK-n Rugoviane që ka qenë aja. Që LDK do të ndjek fatin e SPS-s të Serbisë, të Miloševićit. Qofë se vazhdojnë LDK me këtë punë, që ka bo vitet e fundit, tash është e fundit, që është turpë.
letë kës i duhet rinjallje absolute, freskim absolut në qeverisjen e vetë partis. Ka tash njerës për shembul që edhe me vota dhe pëndici edhe deputet të mirë edhe antar, duhet të kuptohet që çdo periudhë ka njerëzit e veta, njerëzit e vetë. Unë e them, LDK-n pas rrugovës e kanë marë njerëzit që nuk kanë pas autoritet as shtëpinë e vetë me udhëheqë. Jo atë shtëpia është madhe. LDK gjithmonë krejtë zgjedhjet i ka pas me numër shumë të madhë votave i ka fitë. Edhe zgjedhjet e para lokale, edhe zgjedhjet e para parlamentare dhe dytët parlamentare. Do tëtë, do të nxjerrët një mësim që diçka është e keqe në qeverisjen e LDK-s, jo në antarësit, jo të popë. Krejt rinia ka qenë gjithmonë me LDK-n, sepse krejt intelektualt kanë qenë LDK. Sot ku janë? Me që këshirin me ikë. Do tëtë, urgentisht në një stabilizim mësit ndërtojnë institucionet, duhet me rishqyrtu vetë vetën. Dikush që ka pas autoritet prej fillimit trugovizmit, edhe që ka tregu që edhe në udheqen lokale, ka qenë 2-3 herë kryetar i një komune shumë të rëndësishme, të Gjilanit për shembull, ose ka. Ka LDK-ja, ka njerës që mund t'jenë një emru si përbasht mes gjeneratave treja dhe atyne që për shembul i ka kalu mosh. Ka, unë nuk du me jem në me umar, sepse po bje që po ju mbaj ligjerata, a pastaj po i dhënohën mu. Edhe pse problemi im është ka qenë gjithmonë, prej zgjedhjeve të para lokale, me i bo mirë vendit, me i bo mirë popullit dhe rinis, dhe fare nuk më kanë di që po bëndi kushtjet. LDK me mbete treta mrenda 10 vitesh, e ajo rëshqitje do të shkoj edhe ma poshtë, në qofë se nuk fillet. Do të më kam dikush tjetër. Ballkani shumë vështirë jeton.